6 familje me disa antar prej disa javësh ndodhen në rrugë. Familjet e komunitetit të Rom, të cilat jetonin prej vitesh në ish godinën e shtëpisë oficerave në Vlorë, u nxorën jashtë pasi kjo godinë nisi të rikonstruktohej në funksion të zyrave të kadastrës. Por 6 familjeve që jetonin në të, nuk ju dha zgjidhje nga bashkia e Vlorës. Ato janë lënë në rrugë pas strehim dhe pas një mbështetje institucionale. Për momentin, asgjë, kemi vajt, jemi paraqitur dhe në bashki, na kam përcjell me lafe të bukura, ja sot, ja nesër, ja pas nesër, si që shikoni dhe vetë, asgjë si kanë bërë. Për momentin, po flë për jasha, me një plak të sëmur. Na momenti që i vetë e tjetit në shpi dhe i thua sa e lë shpin me qira, a i thot, nu cam șpie, cuptom, për asie se ne mbledhim bidona kanacho, la ima ato shemi. Jemi në pritja i bën si kur zdigjon ne. Kam betur vetëm të pëlcas grev para bashkis. Kjo kam betur, se s'ka derman me këta. Këta bëj një siqor, një veshurt, po a o bet aty ku duhet, jo të fëmijët e vegjil dhe të familjarët. Marin 1 miliard lek në muaj për të pas reuarit dhe qa po i bëjnë këto parana Brukseli, qar po bëjnë këto 1 miliard lek. Dhe ne nuk përfillemi, vemi në policinë e shtetit, na mbyllë dera, vemi në prokurorinë, na mbyllë e drejta, vemi në gjykatë, nuk i njemi fare, zvaritemi, shpenzojmë dhe unë kërkoj zgjidhje nga shteti. Familjet Rome e cilsojnë këtë si diskriminim racor që u bëhet atyre, ndërsa kërkojnë ende të gjendet një zgjidhje për strehim. Grua, fëmijë, gjithçka.